Edhe ne fëmijët tan. Un kam 7 djem. Shkoni dhe u amerni po ja u mbajti. Ne të na roi pushtetit ton popullor. Pa pralera si juve as na bën syri tërt. I zbrisni poshtë. Shtu do t'a pësojnë të gjitha ta që marin tokat dhe pasurin ta. Edhe në vërë këtë mingë të futë e shokën asë kush të tonë. Asë ti asë kush do t'jetë. Tokat, do t'i ta shikojmë ne, Zifel. Pjerë e djali këtu. Nani pra, i gëzofshit tokat ju dha pushtetit. Në e beri këtata. Ju patë më thënë të hapë një cytë. Merë forcët e tua dhe zërështigjet e kënetës. Shpejt. Aaaaaaa!
shkemur e zalo. Se zuri gjumi gjithë natën sonë. Se që më ka një kao, dane. Arën kon. E lodha në qikë sot atje në lëri. Po shtë bënja, unë i zi, o shtë bënja. Kishim ato të lanë e tisur atë minë atje të kara. Sa i oqëm, u bëvon për mbjellje. Më gjënë. Po që ke o të keqe, që ke? Po pëse more më rënkonë kështu? Kush je ti, more? O, dini! O, naje! Qështë, more? Kush je ti? Zalva, jam të keqen Zalva. Se kush ishe njeri po shturës edhe hiku me frapë. Ku, more? Jam dhe ka fundi urësja. Po kush ishe, zberi? A ti dhe unë i ziu? Priti ga ura dhe jam bathi me të katre jam bathi. Ta mozalo, qëfar ka? Po, nuk shoj gjë.
Qëma shok, si është punat, s'ka njarë mu? Një sërë shpet, shpet. S'ka njarë. Kamore Zalo, që shta jo? Një thesë. Djalli e merë veshët. Ti në ure vure minu nga për grop. Në ure? Ju betohem zoti sot në ure vure. Po si ndodhe pasaj? Nuk e di. Hajde folu këmbre. Po do shikojmë këtë punë. Hajrë tërqë. Mbrëmë, elementi armik bëri terror në disa pikat i qarku tonë. Bashibozuk të Bunat Saliut, njerës të hurrit e të litarit, vranë dy fshatar të varfër, që ti thonë gjithë fshatarësi son të varfër, që të mos e marë tokën e të pasurve. Vunë një minë këtu në urë, që të sabotojnë ndërtimin e Shqipërisëre. Dojgjë një magazin, që të tregojnë se janë të fortë, dhe se veprojnë lirisht. Por ata janë ca minjë që me zi kanë shpëtuar drejtësisë popullit dhe që të shpejti do t'japin e sapë për krimet e tyre. Zot, në Shqipërinë e re është populli dhe ligjin e bën populli. Ju ishit të gjithë këtu. Dhe pat me sytë tuaj ati që bëri një fshatari thjesht. Zalo ka planin nga plepthi për të shpëtuar urën dhe njerëzit nga shpërthimi minës e armikut. Emri ti do të mbetet i përjetshëm, sepse ai ra për të mbrojtur pushtetin e ti dhe rindërtimin e Shqipërisëre. Ai, trimi dhe patrioti, dëshri punës Zalo Kaplani. I përjetshëm qoftë kujtimi ti. I përjetshëm! Zalo Kaplani, na kujton edhe njëherë, se lufta o shoke ende nuk kam baruar. Ne shporëm pushtuesit nazifashist, vendosëm pushtetin e popullit, por armiku nuk heq dorë nga qëllimet e tia. A i kërkon të na e marë prap pushtetin dhe të na verë në zgjedhë. Ne luftën s'do t'alem në mes.
sepse shkelim bja manetin e dëshmorve të luftës që ran për liri. Lufta me armikun është ashpër, me gjak e dhëm për dhëm, por populli do t'u japë grush dërmus gjitha tyre që duan t'ja heqin fitoret nga duart. Këtë dit, kur na gjakosi dora të radhtare, ta kthejmë në forcë, ura ja dhe pak dhe mbaron. Punë më të mëdha do të nisim në Shqipërinë e lirë, dhe dora juaj do t'a lulëzoj dhe do t'a përparoj atë. Armiqtë do t'i vem para gjyqit të popullit. Ata nuk do t'i shpëtojnë dot shpatës të ti, as sot, as kur. Rodh qeveria demokratike! Posht armiqtë! Posht! Armiqtë në litar! Në litar! Në litar! Kriminelët në pushkatim! Në pushkatim! Shumë mirë, shumë mirë. A i lumë t'jemë. O, bura. Ashtu. Hajde, afroni, më t'jemë, afroni. Ta një rethimi u bëj plotë. E po mërë t'jemë, pa zhurmë, edhe me gjakëtocije, le të dalin një 10 veta për pararojën. Po dalin një mërë t'jemë. Ju thash 10. Ashtu, pa dil t'i djallë, edhe ti, edhe ti, edhe ti. Ne do t'kalojnë në përvozin e Selekut. Kurse ju të tjerët, do të vini më të dy krahat. Njeri nga vozi i Kallamit, dhe tjetëri nga vozi i Frytjes. Drejtimi është kasollja Gjakapit. U kuptuam, Nazmi? Po, shoku komandant, e qartë. Ashtu t'jem. Hap një sytë, edhe ruan një gjakëtocin. Pa zhurmë, ashtu. Hajtë në qoftë e mbaro t'jemë. Bozhori, Rezbat Bey. Bozhori nuk të ha. I kam veshët mirë, Bunacaga. Kam gjithkohës që dëgjoj zëra rreth kënetës. Janë i evgjit,
Si korin kasht. Kashta s'është bërë akoma për të korur, punaca gati. Është bërë. Ta them unë që është bërë. Bunat Saliun s'kan për ta gjetur. Le të kërkojnë në të gjithë kënetën. Këto vende i di vetëm unë. Dy ditë. Vetëm dy ditë. E do të dalin prej këtij. Bëni garit. Vëllëmoj në qyti. Dëgjoni këtu. Nuk du asnjë muhabet. Punë t'i di unë. Ka shumë qoshe këneta, o komandant. E di, more, djale, di. Na doli bosh këtë radhë. Nuk ka ku të vej qeni. Edhe në vrim të miu do t'a gjejmë. Hajde një mordjem se di unë se ku t'a gjejt ashti. Morëm i hilë, hec, hilë i kamët. Nuk e si do të, ma shma i sërke i trej. Hecës, lëri lafet. Më dhe shumë. Hale urdëra. Jo shoku të morë nuk është. A ju shoku Astrit, si jeni? Këndej mirë. Ja pra të punë ka shkuar dhe shoku të morë. Po? Po? Si urdon shoku Astrit? Po po, ju dëgjoj. Mirë, ju njëftoj unë. Natë në mirë. Mori në telefon nga komiteti qëndror shoku Astrit. Të të kemi ndojnë gjëte, mjofton një shpi. Në të këllim atë. Në të mjë. Hatë këllim. Thank you.
Dushar. Këtu ata kanë qenë. Kështu që sot do në kërkojnë gjetkë. Nezir. Urdo. Gjitula. Si urdo. Ulluni. Asë një zhurmë. Asë një revizje. Të mos lëvizë. Ollën e mëre. Sulo Zaneli. Do me thëmë sa hodha dot. Ma bleve më ndjena. Qështë bunac? Qëka ndodhur? Ta në nërë në gjurëmë. Po në vinë. Asë një revizje! Këto zërë paniku plumbin më pare kanë nga unë. Dushar. Duqani për në pozin e boshorit. Merë dhe ti me shoqe me fëmi. Hajde, shpejt, shpejt, shpejt! Ju tjerët pas me. Hetë! Nga mbive këtë në mes ditës. Lërëm të futëm njërë për nda. Nga mori, lumi nga mori. Pa njeri? Jo. Vese, në që vëzëm kam parë drejtërit. Më shikoni ashtu.
Hajde. Eci. Duhet dalim në gurës. Nuk eci dot më. Nuk kemi ku shkojmë. Po ku të rim këtu? Eci nëse ti unë një shtek. Zeng. Mbaju për krau. Ari këtu me djalin. Thank you.
Si nuk të përpinë dheu, more. Pashi, lidhur si qeni me qenin. Po! Ky është i vaditur me gjak, edhe nuk kërkon që flike. E mban mend krekëzën. 4 orë mbajtëm zjarin bashkë me shokët, që të dilje ti nga rrethimi. Edhe këte, atje e umba. Por ti harove se gjaku nuk bëhet uj. Shkotani, shkotani dhe gjeja të çifliqet e tua. Hajde! Thank you.
bej, s'ke ku shkon. Erda, erda. Si e mirë? Mirë. Ti fatë do të në bësh një kafe. E bënd të mirë kafen ti. Po sot ama do të në bësh të mirë fare. Mirë? Mirë. Hashtë. Meri, më porosit e ti sola. Faleminderit. Po së kënderi ishë në obë? I ku sot që në mëgjes. Ka një mbledhje në qeveri. A, top. Do me thënë, nesër inaugurimi, në? E mbajta fjallën, s'ke gojtë më kritikosh. Mos i thuaj gjithatës. Po pse? Nuk bënë kështu. Po bënë, përse nuk bënë? Dhe gjo mua nuk bënë. Po në këtë rast duhet një shtytje me që ju vetë nuk po e mërë një guzim. Ajo është njëri shumë i mirë, ti vetë e një. Ulluni. Do të bisedojmë një çështje familjare. Thank you.
Hajde të morë, filloje. Ja, o shok. Jemi mbledhur këtu që ti inaugurojmë urë. Fjallën që i dhamë komandantit, se do të ndërtojmë për 68 ditë e mbajtëm. Ju lumëshin krahët të gjithëve për këtë vepër të rindërtimit. Shqipëria jonë e re, sa ka zënë të rimë këmbët. Urat dhe rrugët janë si dejet e gjakut. Pa to, zbëjmë do të përpara. Sot, ne do të nisim edhe vullnetarët për aksionet nacionale. Me djersën ton dhe me gjakun ton, o vlezër, do të bëjmë Shqipërin lule dhe do të mbrojmë. Pushteti është yni. Dhe kemi amanetin e dëshmorve që ta bëjmë vendin ton të bukur e të begatshëm. Ropshi të gjithë o shok vullnetar! Të naroj qeveria jon demokratike! Rop komandant ynë general kolonel Enver Hoxha! Po ju mërë tim, ku shkoni? Vullnetar! Vullnetar? Jemi të vegjë. Herën tjetër kur të rriteni, mirë? Hajde, miqo. Po mirë, i thoni gjallit, përse do të shkoni vullnetar? Duhet të rindërtojmë Shqipërin! Ju lumë të mërë, ju lumë të. Ju do të shkoni pa tjetër. Do të vijë edhe gjallit sulmi atje. Do të rindërtojmë Shqipërin, mërë bi. Si një lullet do të apërinë. Mos më prish një djeme. Ne të shkoni të shkoni në një takë misionit. Mirë? Po mirë, o sulmë të akorë. Hopa! Shqipërin më të bukur do të bëjmë me duartët.